Ajo që më intereson më në gjithë këtë histori është sjellja e drejtësisë. Ju e dini shumë mirë, u kam thënë edhe në emisionet tuaja, un jam një njerëz që mbështes organet e reja të, sidomos organet e reja të drejtësisë, SPAK-ut edhe GKO-s, kam besim madje, jo vetëm po? E mbështes. Po pse ke kritike? Ajo që më intereson në këtë histori, pastaj palët politike kanë argumente të tyre, është si sillet drejtësia në gjithë këtë histori. Por këtu kemi drejtësi vërtet apo kemi drejtësi me regji? Dakor? Po të shikosh se ne shpeshherë jemi induktiv në arsyetim. Nga rasti shkojmë tek fenomeni. Jo, nga fenomeni duhet shkojmë tek rasti. Ne marrim rastin e Belerit dhe themi që pastaj dhe me rastin e Belerit gjykojmë se si sillet drejtësia në Shqipëri. Nuk është kështu. Ne duhet shikojmë si sillet SPAK-u në dy vitet e fundit me drejtësin për të shpjeguar dhe rastin e Belerit. Dhe siç është, kjo është deduksioni, thuhet në filozofi. Dhe fenomeni është ky, që SPAK-u ka futur një 11 a 12 mbi 10 kryetar bashkie në burg në arrest sot. Dhe ne duhet shohim fenomenin pa, jo pa mundësi. Jo të gjitha rastet ngjan njëri me tjetrin. Erla, të lutem. Ne nuk mund të më rastin e Fredit Beleri dhe nga rasti i Fredit Beleri të japim gjykimi për SPAK-un. Jo, ne duhet shohim fenomenin dhe pastaj të vemi te rasti. Fenomeni është ky, që drejtësia e re sot dhe SPAK-u ka mbi 10 kryetar bashkiak sot në hetim, në arrest e kështu me radhë. Dhe dyshimet që mua më lindin është që pse kur ne kemi një drejtësi e cila ka bërë, kemi një organ të ri dëtriz, e cila ka hetuar kryebashkiak, e cila ka burgosur, ka prerë fletë aresti për kryebashkiak, qoftë edhe të pushtetit, dhe pyetja që ngrihet është që pse këtë duhet ta ketë bërë me regji politike. Rastin e Belerit. Kjo është pyetja. Dhe unë e kam të vështirë, sinqerisht me këtë nuk e kam për argument apo për debat. E kam shumë të vështirë që të imagjinoj Edi Ramën atje në zyrë, edhe të gjitha shkallët të drejtësisë, që jep urdhra drejtësisë dhe SPAK-un, se unë kam besim vetëm te SPAK-u dhe GKO-a, nivelet e tjera drejtësisë pasaj ti të diskutim. E kam shumë të vështirë që imagjinoj Edi Ramën mbrapa tryezës dhe thot kape këtë, arrestoj këtë, fut Jorgon, liro Belir. E dini ju Erla që Edi Rama nuk e takon dot sot Altin Dumanin, po të doj ta takoj. Nuk e takon dot. Si se takon? Nuk e takon dot, pra. Dhe këtë e kam me informacionet të sigur, nuk e takon dot dhe po të doj të atakoj. Nuk i jep takim. Ja, ky është niveli i varsis që ka SPAK-u. E ka kërkuar a i të atakoj që thua ti të këtë takon dot? Sot Edi Rama dhe këta e kam sfit publike. Po të doj nuk e takon dot Altin Dumanin. Mi pra, prandaj të pyeta, e ka kërkuar të atakoj dhe se takon dot me që të kam informacion. Dhe ne kemi gjitha leatën ndërkomtar të Shqipërisë që vinë këtu, përgëzojnë organet e reja të drejtësisë. SBA, Britani, BE, dhe thonë që SPAK-u po punon mirë, organet e reja të drejtësisë po punojnë mirë, ndërkohë për një rast ne themi dhe jedhim poshtë që këtu është bërë me regji. Tani është bërë me ose regji. Ta janë të gjithë, ose SBA është shmendur, Britani është shmendur, BE është shmendur, që thonë që SPAK-u funksionon rregull, janë shumë të kënaqur, ose nuk e di. Mirë, sepse argumentin e kuptova, po përgjigjen nuk ma dhe për këtë që të pyeta, po, ja, pra, me që ka publik. Edi Rama nuk e takon. Ai ke bas publik, nga që më the kam informacion prandaj. Po pra informacion. Që ka kërkuar takim dhe nuk e takon dot. Oh, e ke, ka kërkuar. Ja, kjo është. Po. Tani së fundi. Pse? Sepse ne kemi sillje ndryshe skenat me kryeprokuror të korrupsionit dhe krim që takonin politikanë, takonin kryeministra, takonin ministra me demek bashkëpunimesh, ka mbaruar. Ka sjellje tjetër SPAK-u dhe drejtësia e re. Mirë, dhe kur ka ndodhur kjo meqense e the vet? Nuk ka kryeprokuror në Europë që takon kryeministra për bashkëpunime etj. Nuk ekziston. Dakor, kur ka ndodhur kjo që the? Po tani nuk ka rëndësi, unë po them këtë për unë po të jap një argument varësie të nivelit të varësisë që ka të paktën drejtuesi i SPAK me kryeministrin. Unë po them që nuk e takon dot. Mirë, ja, e ke burim të dorës së parë të lajmit. E kam të sigurt. Ja, kjo është gjithë historia. Dorë parë. Se ka një sjell, jo po ka një kulturë tjetër, jo se do më thon ndonjë gjë kjo, po organet e reja të drejtë, sidomos SPAK-u, ka një kulturë tjetër sjellje. Po është pozitive, shpresoj. Po është shumë pozitive patjetër. Unë thash si gjë pozitive këto, se thash